Në qëndrimin e dytë pasi Kosova pranoj planin evropian për normalizimi në mardhënjeve mes Prishtinës dhe Beogradit zyrtar, Edi Rama i bëndhiri Aleksandr Vucic që të ndërmarë të njëtin veprim. Êshtë koha kritike që Serbia të bëjt të njëtë gjë. njëtë gjdo gjë e pranuar dhe dakordësuar deri tani duhet të zbatohet pavones. U bëjtiri e partnerve tanë përëndimor që të mbajnë këtë momentum dhe të shtyjnë palë drejtë zgjidhjes përfundimtare. Vendimin e Albin Kurtit për të thënë po propozimit të rritë bashkimit Evropian, bështetu në planin Franko-Gjerman dhe aneksis batu e sëhorit, Edi e qua një veprim të menqru që e vendosë Kosovën në situatë shumë her më të mirë për balë në dërkomtarve. Më mirë vonë se kur, nuk mund të afshek në iqësin ti me gjithë heqe e Kosovës më në fund, bërë i gjënë e duhur në takimin e djeshëm të Bruxellit, duke e pranuan me menquri propozimin e bëhe më njëzë dhe një Kosova sot ndodhet një pozit shumë më të mirë, kjo është një hapë shumë i rëndësishëm për para. Me këtë zhvillim të ri në Bruxelles nga të dy liderat e Kosovës dhe Serbis, pret që të len pas të shkuarën që ushen vetën politikën e vogull të brendshme dhe të bashkëpunojnë. Qëndrimin e ti në platformën X, kreminisë e dirama e mbyllë me thirjen, bëni pa që paj zotin dhe shikoni për para.